Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Është barbaritet, Elola përgatit tort për ditëlindjen e babait të saj të ndjer e glathyen pjatën. Dinamika, debatet dhe ndodhitë e papritura nuk kanë fund në asnjë sekond në Big Brother VIP. Së fundmi pas rrëfimit tepër emocional gjatë spektaklit të zhytunës dhe surprizës shumë të dëshiruar nga ana e të ëmës, cilës prej shumë kohë kishte kërkuar të mos vishte më rroba të zeza, Elola vendosi që për herë të parë prej shumë kohë të festonte 14 Marsin, ditën e ditëlindjes së teatrit. Në gjeshit e 7 vjetorit në lindjes, e shëqyruar nga Meritoni, banorja ka vendosur të përgatis një tort në shenjë kujtimi dhe shpërndarë më pas me të gjithë banorët të cilet pësuan duke i thënë disa fjalë të ngrota e Riolas. Mes tyre ishte dhe Egla e cilet tentoi të hynte në bised me banorët për kujtimet e saj, por u stopua nga kjo e fundit që u tha banorëve në shenjë mirë kuptimi që nuk dhe dëshiron të kujtonte momentet e që nuk do të dëshiron të kujtonte momentet e trishta sot, pasi nuk do të shante. Disa momente më vonë në obor nisi një debat Romeo Juli dhe më pas Romeo Meriton, pjesë cila Egla nuk ishte. E lodhur nga kjo fazë për plasjesh, Egla e cila një ditë më parë i kërkoj vajzave aleancë për të ndjek nga shtëpia djem duke nisur nga Romeo me të cilin nuk përplas ashpër dhe i kërkoj hejti që të mos pajtohej më me të, ka vërshuar në obor duke thyer në tokë pjatën e tortës Seriolas. Në atë moment, Eriola ka shpërthyer në lot duke thënë se ishte torta e bërë për babain e saj dhe se Egla, pavarësisht informacionit që kishte marrë për jetën e saj në ditë më parë, vendosi ta përdorte këtë situatë për lojë. Pas ngjarjes, Eriola është ulur një cep të oborrit duke qarë me ngashërim dhe rënë kokës në grushta për dhimbjen që ndjeu nga skena që sapo ndodhi, ndërsa Romeo dhe banorët e tjerë i kanë shkuar më njëherë për të gjendur pranë dhe për ta shqetësuar Eriolën. Por që si që duket nuk e kanë dalë. Jep një mendimin tuaj si e komentoni këtë gjest të nga Anglës e mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton për lajmet e tjera.